disa vjetra refugjat dhe migrant kanë arritur në kampin Vinojug në Maqedoninë Jugore. Kampi është relativisht i zbrazët, ndërkohë që mijëra migrant mbetën të ngujuar në anën greke të kufirit. Më 14 mars, rreth 1000 njerëz braktisën kampet e mbi ngarkuara në Greqi dhe përmes lumit kaluan në Maqedoni. Autoritetet e rendit arritën të kapin shumicën prej tyre duke i kthyer mbrapsht në anën greke të kufirit. Qindra migrant të tjerë, të cilët në javët që lanë pas arritën të hyjnë në Maqedoni, tani janë ngujuar në kufirin verior të këtij vendi me Serbinë. Maqedonia ka mbyllur para pak ditësh kufirin për migrantët duke ndjekur kështu vendimet e ngjashme të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian.